Të shqetësuar nga flukset në rritjet e emigrantëve, Bullgaria dërgon 350 personel ushtarak shtesë në kufit me Turqin. Ministri Bullgari i Mbrojtjes u shpreh se forcat ushtarake ishin vendosur për të mbështetur policinë kufitare. Krahas 350 ushtarëve në kufi, do të dërgohen edhe 40 njësime pajisje. Sipas Ministrisë së Brendshme, nga janari në muajin shtator, më shumë se 6500 emigrant ilegal janë ndaluar në Bullgari. Numri i hyrjeve është rreth 3 herë më i madh se në të njëjtën periudhë të vitit 2020. Në gusht, Parlamenti Bullgar votoi gjithashtu për të dërguar nga 400 apo 700 ushtar për të ndihmuar në ndërtimin e gardheve përgjatë kufive me Greqinë dhe Turqinë. Një tel me gjemba i dëmtuar në shumë vende mbulon kufirin bullgaro-turk 259 kilometra. Bullgaria është një vend kalim për emigrantët dhe refugjatët që nduan të mbrinë në shtetet europiane. Vendi më i varfër i BE-s, pikërisht Bullgaria, nuk ka pranuar asnjëherë një numër të madh azilkërkuesish, shumica e të cilëve largohen nga vendi dhe para se të marrin një përgjigje për statusin e tyre të refugjatit. Polonia dhe Lituania janë aktualisht duke u përballur edhe ato me një fluks të lartë emigrantësh, të shtyrë edhe nga Bielorusia, e cila sipas ekspertëve po merr hak në një farë mënyre për sanksionet që BE-u ka vendosur zyrtarëve bielorus. Vendet e BE-s kanë frikë se mund të ketë një tjetër fluks emigrantësh nga Afganistani, që nga gushti kur talebanët morën kontrollin e vendit. Turqia, e cila nuk është anëtare e BE-s, është gjithashtu e shqetësuar për një val të re migrimi në Europë.